Përshëndetje dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle, që ju kam thënë do ju mbaj gjithmonë të informuar për çfarë do lloj të reje që mund të kemi, siç e kemi dhe gjithmonë, dhe po sot do të flasim për një lëvizje të re planetare, shumë e rëndësishme dhe shumë pavarësisht se në fillim të duket çik si e vështirë dhe e do na godasë çik pas koke, e vërtetë është se na ndihmon shumë në përkorsin e saj. Mos haroni subscribe, mos haroni të na ndiqni, mos haroni të aktivizoni zilin, të jeni gjithmonë në kohë për çdo postim të ri që bëjmë. Mos haroni gjithashtu ose nëse shikoni të nevojshme, të arsyeshme që dhe të tjerë të bëjnë të ditur për këtë platformë që keni, pra kemi për këtë kanal, atëre pse jo, dhe të tjerët sa më shumë do të informojmë, aq më mirë do të ishte apo jo. Kështu pra sot do të flasim për lëvizjen ose thua faktin që afër dita lëviz ikën nga shenja e Luanit dhe kalon më në fund në shenjën e Virgjëreshës. Ndodh sot. Ka ndodhur më saktë. Dhe çfarë, pse ju thash çik e vështirë në fillim, sepse që nesër ka një takim çik të vështirë, si ta thuash, një përballje jo dhe aq të mirë me Saturnin. Atëherë duhet të keni parasysh një gjë. E para që afërdita nga ky pozicion i ri i saj, pozicionimi i ri i saj, nuk është as pak në fortet e saj, do të thënë nuk është se është në egzaltimin e saj, përkundrazi është në rënje. Pra nuk e shfaq dot potencialin e saj, duke marrë për sa afërdita është qefi, është dashuria, është kujdesja, është e bukura, është të mos e vrasësh mendjen për asgjë, dhe thjesht të shijosh atë çka normalisht jeta të ofron për të shijuar, duke qenë se kalon një shenjë praktike, analitike dhe metodike, shumë metodike dhe sarkastike, pse jo erë pasere, si që është Virgjëresha, imaginojeni si të hysh në një shtëpi që ka qenë rrëmuj, mendohet duket sikur është e pastër, por çdo papastërti e ka nën tapeta, nën qilima. Dhe vjen tani nga ky pozicionim i saj, ti nxjerrit të gjitha çka ka për të nxjerrë në pa, të na tregoj se ku kemi gabuar, sidomos me financa, sidomos me me lidhjet tona romantike dhe sa thuash aktuale të qëndrueshme, pra marrëdhëniet tona të qëndrueshme, dhe me çfarë do gjë tjetër që ka të bëjë me kërkesat e saj si planet, që janë pikë së pari këto të dyja që ju thash, por edhe me mënyrën se si i vlerësojmë të ardhurat tona, mënyrën se si e menaxhojmë, i menaxhojmë të ardhurat dhe se si e ndërtojmë, sa thuash ato, mirëqenien tonë. Pra, është një pozicionim ndoshta jo më i miri që do mund të kishte afërdita në të shenjë, por i domosdoshëm dhe shumë i nevojshëm për këto momente që jemi duke kaluar tani. Pra, na duhet, sido që të jetë mblidhemi, duhet të kuptojmë se realiteti ka ndryshuar, duhet të përshtatemi dhe ne realitetit të ri. Tani unë edhe shumë dakord me këtë pjesë nuk jam. Afërdita vërtet në këtë pozicion do të tregon se si janë gjërat realisht. Por nga ana tjetër mos harojmë që edhe vetë kemi fatin tonë në dorë dhe mund të manifestojmë çfarë të duam ne. Por të paktën na ndihmon të manifestojmë me arsye, me logjikë dhe jo ajdo pa kuturu. Kështu që jemi më pak të prirur për të bërë gabime me këta afërdit në shenjën e Virgjëreshës dhe nëse ka gjëra që nuk shkojnë jetën tonë, autokritika ka për të qenë e ashpër. Çfarë aspektesh krijon? Atëre, e para ka për të qëndruar këtu një në këtë pozicion deri në datën 8 nëntor, pra shikoni që do të qëndroj goxha gjatë. Dhe pothuajse një muaj, dhe po, që nesër ju thash që krijon këtë aspektin çik të vështirë me Saturnin dhe që në fillim të saj tregon se ku jemi realisht me jetën tonë, sidomos aspektin ekonomiko-financiar, ka gjëra që nuk na pëlqejnë se përballim me të vërteta që ndoshta i kemi pa çik të si ta nashkaluara, i shoh po nuk dua ti shoh, e kuptoj po nuk dua ta kuptoj dhe kjo gjë vlen dhe për ekonomi, financat dhe për mirëqenien që kemi apo çfarë mirëqenie kemi ndërtuar deri më sot në jetën tonë, për ato shpenzimet e pamenduara se kur afërdita është në Luan, Luani e dini shumë mirë, e do luksin, e do është çik largë, është çik domethënë e kalon çik atë cakun e vet dhe nuk mendon për pasojat. Duke qenë se tani është këtu në Virgjëresh të tregon se dalet çik ku ke gabuar, pse gabove, pse e bëre kështu, pse se bëre ndryshe, pra me Saturnin nxjerr të vërteta të hidhura, dhe jo vetëm për sa i përket ekonomisë, financave dhe mirëqenies në via totale, por që edhe për sa i përket marrëdhënieve tona në çift. Dhe kush janë të parët që kanë për ta përjetuar këtë lloj goditjes, ta thuash këtë lloj zgjimie dhe përballje me realitetin paksa të hidhur, janë Virgjëresha sigurisht që po, ajo që ka lindur ata, më saktë që kanë lindur në 2 gradët e para të shenjës tyre, 24 me 25 gusht, dhe
të tjerë pastaj si peshqit, do të thonë bigjëresha e dietit të parë, binjakët e dietit të parë, gjithmonë në dy ditët e para të sapo kanë hyrë, do të thonë në fillim të shenjës së tyre, shigjetari po dhe peshqit. Okej, okay? Janë ata të cilët më tepër kanë për ta statuash vuajtur këtë pjesë të parë, nuk përjashtojnë dhe shenjat e ujit, përsëri të lindur në dietit e parë. Pra, nesër është ky aspekt që tregon të vërtetat ashtu sikur se realisht janë, dhe po, mund të jenë të vështira ose të hidhur ato të vërteta që do shohim ballë për ballë, por që të nevojshme për të reflektuar apo jo. Kështu që ju duhet të reflektoni juve të dietit të parë të këtyre shenjave që sapo përmenda. Tani në datën 22 nga ana tjetër, kemi një aspekt që është super, po super pozitiv të afërditës me Jupiterin nga shenja e Demit. Besomëni, keni për të parë, nuk e di se çfarë do vinë jetën tuaj ju përfaqësuesit e vigjëreshës të Demit, të Bricjapit, të shenjave të ujit, të djedicit të dytë, por që ka për të qenë fenomenale. Do me thënë, nuk e di se çfarë mundësie do ju ofrojë, dhe kjo mund të ketë të bëjë dhe me jetën tuaj personale, dhe me ëndrat tuaja, dhe me një bashkëpunim që mund të dali, dhe me një ofertë pune që mund t'ju bëhet, edhe një propozim apo çfarëdo gjë e qoftë, ka për të qenë fenomenale. Dhe në qoftë se jeni vetëm, edhe mund të vi dashuria e jetës tuaj, nuk do ishte çudi. Pra, çfarëdo gjë që ndodh brenda kësaj dite është shumë fatësjellëse për këto shenja që sapo përmenda. Në datën 31 tani, përsëri një aspekt shumë i bukur, i afër ditës me Uranin, dhe këtu kemi surpriza të bukura, kemi lajme të bukura, kemi kthime ndoshta nga e kaluara të bukura, domethënë çfarëdo gjë që është surprizë, çfarëdo gjë që nuk ma zëtruri, çfarëdo gjë që nuk e pres. Është pjesë e kësaj dite, datës 31, dhe këtu ndikohen po të njëjtat shenja që përmenda më lart, domethënë vigjëresha, Demi, Bricjapi, por edhe shenjat e ujit si peshqit, akrepi dhe gaforia, por këtu tani të dieticit të tretë. Këta do të kenë vërtet surpriza të bukura gjatë kësaj dite. Një aspekt i vështirë ose ditë e vështirë mund të quhet data 4. Okej, okay? Data 4 nëntor tani është një moment ku afërdita u takoi çika të Neptunit dhe është ditë mashtrimi ose sa thuash, është një ditë që nuk favorizon marrjen seriozisht të personave që vinë jetën tonë, mund të kemi zhgënjime, dhe kush i pëson më tepër këto zhgënjime, atëre përsëri bigjëresha, binjakët, peshqit dhe shigjetarit të djedicit të parë, por edhe të djedicit të tretë, do me thënë janë të prirur të kenë këto lloj, nuk e di, përballje çik të vështira, le të themi, me këtë Neptunin, ose të paktën i shikojnë gjërat jo realisht sikur se janë dhe gabojnë. Ka tendencë për të gabuar. Ndaj do bëni kujdes ju këto shenja në këtë ditë. Në datën 4, jo që do flasim njerë, sepse do jemi gjithmonë në procese si për të folurit, kur kalojmë në nëntor, dhe data 6 pastaj mbyllet bukur, do me thënë dy ditë pare së të largohet nga ky pozicionim i ri i saj afërdita, në datën 6 përsëri krijon një aspekt shumë të bukur me Plutonin, është një aspekt rigjenerues. Është një aspekt që do vlerësoj ose ta thosh do shpërblej, është moment katarsis si njëherë, është moment vlerësimi, është moment shpagimi, ku detësia vjet në vend dhe do të thënë kushdo që është sjell drejt, në çfarëdo lloj fushë të jetës së vet, ka për të parë përfitime të mëdha, dhe ekonomiko-financiare, po dhe përsa i përkes i jetës personale. Dhe këtu favorizohen shenjat si Demi, Vigjëresha, Bricjapi, Gaforia, Shigjetari, Peshqit dhe Karova, Akrepi, të djedicit të tretë. Do me thënë këta favorizohen jashtë mase shumë dhe do kanë për të parë ndryshime shumë të mëdha në jetën e tyre. Do me thënë, sidomos përsa i përket ekonomisë, financave, po dhe një marrëdhënie në të rëndësishme në çift. Pra, kjo është vigjëresha dhe këto gjëra sjell nga pozicionimi i saj afërdita në këtë shenjë. Ju thash, mbase nis çik keq nesër, por që janë të domosdoshme. Do të thonë vjen një moment ku jo çdo gjë mund të jetë, duhet të jetë e bukur, duhet të thonë e vërtetë ashtu sikur se realisht është ndonjë që të zgjohemi çik paksa. Ti marrim në mënyrë analitike tani. Mos më pyesni dhe mos më thoni më pse si ke ndarë me shenja, sepse kaq të shkurtra janë. Dëgjojini për të gjithë, fundja mos haroni që nuk kemi vetëm shenja jonë, kemi dhe ashenden, kemi dhe hën, kemi dhe afërdit, kemi dhe Mars, kemi dhe Merkur, dhe të gjitha këto ndikojnë pozicionimet e këtyre planetëve në shenjat të caktuara dhe në banesat të caktuara në hartën e se cilit, që këto varse sa i dini se cilit do me thënë, përcaktojnë atë që ka normalisht në ndjek brënda një muaj, ose përsa ko këto kanë ato pozicionimet e tyre, janë tranzit pra në shenjat të caktuara. Kështu që mirë do ishte të i dëgjoni të gjitha me kujdes. Atëre, përsa i përket shenjës së dashit,
E nisi me shenjën e dashit dhe për dashin vigjëresha nuk është tjetër vetë se banesa e gjashtë është puna, është përditshmëria, është rutina, janë çështjet praktike, janë kafshët shtëpiake, bim për të cilat duhet të kujdesemi, sido që të jetë fillon një epokë e re. Fillon një epokë e re ku shikoni se ndryshoni mënyrën se si e shikoni përditshmërinë tuaj, vendosni të tjera prioritete në përditshmërinë tuaj, kujdeseni më shumë për ushqyerjen tuaj, për ushtrimin tuaj fizik, për mirëqenien tuaj fizike, do thosha më tepër. Nëse keni pas probleme shëndetësore, vjen momenti që arrini të gjeni një farë zgjidhjeje, të kënaqshme, okay, dhe për veten tuaj dhe për të tjerët. Nëse keni pas probleme në punë, nëse nuk e di, domethënë një farë situatë keni pas të vështirë ta pranoni apo ta sistemoni në ambientin e punës, tani duhet keni më të vështirë të gjeni zgjidhje brenda gjithmonë ambientit të punës, mund të bëni edhe ju vet nuk e di, ose përmirësojnë kushtet në të cilat punoni, ose jeni ju ata që i përshtasni kushtet e punës tuaj sipas nevojave tuaja. Tani në qoftë se disa dhe prej jush do ju bëhet një ofertë shumë e mirë për të lëvizur në pozicionin e punës, atëherë edhe kjo gjë është më së e pranueshme. Pra, ajo çka ju ndikon ose ju ofron afërdita nga ky pozicionim i saj i ri, është gjithçka që ka të bëjë me aspektin tuaj fizik, me mirëqenien tuaj fizike, me ambientin e punës, me shëndetin, pra ju falë këtu, aq sa mund t'ju fali dhe përfitoni sa të mund të përfitoni. Përse i përket demi tani, demi dashur dem, vigjëresha është një shenjë dashamirëse kundrejt jush, do thosha, miqësore, dhe edhe pse keni qik ato përplasje tuaj erë pasere si shenja, nejse, pra në banesën tuaj të pestë, ndikojni më tepër, krimtaria, pra të krijuarit të shijuarit të jetës, të pasurit frymëzimin e madh, të dashurohesh, të kënaqesh, të shijosh atë çka jeta ofron në vijat të përgjithshme, është banesa e sipërmarrjes së biznesit, e fëmijëve në përgjithësi dhe këtu e para njerë që ju ulçik me këmbë në tokë kjo vigjëresha ju tregon se ku çaloni dhe ku duhet të ndryshoni. Nuk është dhe aq i shkujdesur ky moment për ju ose këto aq ditë sa kjo do qëndroj këtu, 30 pothuajse. Atëre ju tregon të vërtetë atë ashtu sikur se ja, nuk ju lë të fluturoni pra me nuk e thash. Pra nuk ju lë të fluturoni, por që ju mban me këmbë në tokë dhe ju ndihmon, sido që të jetë duke treguar të vërteta, duke ju kritikuar her pas here, duke ju përballur me të vërtetat ashtu sikur se realisht janë, ju ndihmon që të vendosni bazat dhe ju ndihmon juve shumë që jeni në botën e sipërmarrjes, juve që keni një iniciativë të ndërmarrë përse i përket sipërmarrjes biznesit, një planifikimi që keni ose një objektivi që doni të arrini ose një frymëzimi që keni pas doni ta çoni përpara, ju ndihmon shumë në çështje fëmijësh, domethënë i shikoni me më praktikitet gjërat. Ata që favorizojnë më tepër prej jush jeni të dhjetëshit të dytë dhe të dhjetëshit të tretë, sikur se e thash dhe përmendate përgjithshmëria, domethënë ju me të vërtetë që arrini përmes praktikitetit të parë të gjërave në mënyrë praktike, të çoni përpara ëndrat, aspiratat, frymëzimin që keni dhe edhe marrëdhëniet ose ta thuash edhe marrëdhëniet po që do krijoni tani me persona që vinin në jetën tuaj ose që i keni në jetën tuaj do marrin një natyrë më praktike, më realistike le të themi. Tani për sa i përket shenjës së binjakëve, ju ndikojnë të banesën tuaj të katërt. Shumë ndryshime në banesën e katërt. Shumë ndryshime po që sjellin fitim, nuk e do shfrytëzoni një pronë që keni, do e shisni, do e blini, edhe mund ta blini, të bëni një blerje super super fitimprurse, ëh, domethënë të jetë një okazion kështu, po çfarë okazioni? Ose thjesht fitozoni një pronë që keni. Pra, sido që ta marrim, nga do që ta kthejmë, le të themi që ekonomia dhe financat bashkë me familjen janë një. Ka pendor për dore dhe ju çojnë drejt suksesit. Kush janë ata që duhet të kenë më tepër kujdes? Më tepër kujdes ju të dhjetëdhjetësit të parë, nuk e di, nuk po i meni gjërat tamam siç duhet, po shikoni me frikë, me pasiguri, nuk keni pse e bëni këtë gjë që nesër do e merrni një farë sa thuash goditje të tipit po bëj gjën e dur, mos ndoshta nuk duhet ta bëj kështu apo ju zë frika dhe paniku. Por që mirë do të ishte të shikoni gjërat për atë çka realisht janë dhe të shikoni fitimin afatgjatë të gjërave dhe jo thjesht atë larpamësin sa për pak. Me thënë këtu me aty. Kështu që çfarëdo gjë që po ndodh tani bëhet për të mirën tuaj, mundoni të shfrytëzoni këtë moment sa më shumë të jetë e mundur. Kush do dalin më të fituar janë ata që kanë lidhur në dhjetëdhjetësin e dytë të shenjës tuaj. Dhe të dhjetëdhjetësit të tretë, përjashto vetëm atë momentin kur afërdita do takohet me Neptunin dhe aty i bën çik gjërat lëmsh, sepse o do ekspozoheni, o do jeni prej mashtrimeve.
Ok, do përfshin ndonjë skandal, plas ndonjë skandal në lidhje me ju, pra ekspozoheni, sikur se thash, ose pastaj statuash mashtroheni nga persona dhe situata dhe e pësoni. Kështu që bëni kujdes. Aty afër datës, çfarë do të thash, afër datës 4 nëntor, domethënë do keni kujdes ju të 10 ditë të tretë. Ju të 10 ditë të parë që nesër, domethënë, mos i merrni gjërat, pra ju tregojnë disa të vërteta të hidhura në lidhje me çështje familjare, me objekte familjare që i keni të rrashguara ose jo. Kështu që meni gjërat me qetësi, sido që të jetë fitimi ekonomiko-financiar, vjen brenda familjes. Ok, brenda shfrytëzimit të një prone apo të një objekti që keni në familjen tuaj. Iku dhe kjo. Dhemi të shenjë gafores, banesa e tret, po aq shumë komunikim, po aq shumë oferta, po aq shumë propozime, po aq shumë aq të dalim, aq të gëtojmë, aq të shkojmë këtu, aq shumë ekskursione, aq shumë ekstroversitet, sa që as nuk do jenë, do të këmbët tuaja nuk prekin, do me thënë më, nuk qetësoheni, kjo është deri ndërkohës në lëvizje. Atëherë këtu nuk përjashtohet mundësia që të blini një mjet të ri transporti, e para njëherë, e dyta përfitoni shumë nga tregtia, nga një kontratë e rëndësishme që mund të firmosë tani ose një marrëveshje më që mund të bëni tani. Marrëdhëniet tuaja me motra, vëllezër, fare fis, çfarë ka qenë e dëmtuar, duket se arrin të vendoset prapë atje ku duhet, domethënë do keni ose do kaloni thjesht çaste të lumtura, të gëzueshme me fare fis, motra vëllezër çka keni, e kështu me radhë, nuk përjashtohen sikur se thash udhëtimet e shkurtra, favorizohet shumë puna e publicistëve, e shkrimtarëve, e medias, ju që jeni brenda medias, një frymëzim që do të keni me të vërtetë që u çon drejt një realizimi shumë shumë të madh, sidomos juve që po shkruani një vepër tani ose keni një ide, si ta thuash, se si të promovoni një çështje tregtie, okay? Nëse biznesi juaj lidhet me tregtin. Kështu që përfitoni shumë nga këto gjëra, sepse me vërtet që ju dalin mirë. Kush janë më të ata që përfitojnë më tepër? Ju të 10 ditë të dytë dhe të 10 ditë të tretë të shenjës tuaj, madje ju të 10 ditë të tretë e tash që keni domethënë një ngjarje që është spektakolare, që nuk e duan ndryshon komplet jetën, aty nga data 6 nëntor. Kështu që mbajini mend, shënojini këto çfarë po ju them, sepse janë shumë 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 të rëndësishme. Dhe po, shkojmë tek Luani. Ju shikoni të ardhurat tuaja të përmirësohen, o përmes një pune të dy që do të bëni, ose si ta thuash, zakonisht kur kemi banesën e dy të aktivizuar shtohet të ardhurat, por që zakonisht janë vinë nga dy burime, domethënë e kam një punë dhe nisë edhe një profesion tjetër dhe kështu shikoj se si gjërat mecin edhe më mirë. Pra, këtu me të vërtetë që financat tuaja ekzaltohen. Dhe e bukura dhe forta është dhe e mira është që nuk fluturoni, por që jeni me këmbë në tokë dhe çfarëdo gjë që arrini ka për të qenë afatgjat. Dhe kur e merrni shpërblimin, e merrni, keni për ta marrë, domethënë keni për ta parë më tepër aty nga fundi i muajit, as i bëhet fjalë, por që besomëni ka për të qenë shumë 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 shpërblyes. Por ju madje do shikoni që dhe vlerat tuaja arriten dhe më shumë ju vlerësojnë të tjerë dhe më shumë sa thuaç dëgjohet fjala juaj dhe më shumë peshka mendimi juaj e kështu me radhë. Domethënë ju ajo çka është më e rëndësishme ja, por ju është leku, paraja që do shtohet, ok, kjo ka rëndësi. Përsa i përket virgjëreshës, jeni në banesën tuaj të parë, çfarë do lloj gjë që ka lidhje me punën tuaj, çfarë do lloj gjë që ka lidhje me ëndrat tuaja, me aspiratat tuaja, me një objektiv tuaj, me pamjen tuaj, që nuk e di pse do zbukuroheni shumë gjatë kësaj faze, me thonë do dukeni më të bukur, më tërheqës, më të pashëm, më këto që thash, dhe nuk përjashtohet dhe mundësia të bëni ndryshime në pamjen tuaj, madje ndryshime radikale ose sa thuash ndryshime që do bien vërtet në sy, keni për t'i bërë ju të 10 ditë të tretë aty afër datës 31. Është moment kur afërdia do takoj Uranin dhe aty nuk e di se çfarë ndryshimesh do bëni, por përveç ndryshimeve të pamjes së jashtme, duke qenë se banesa e parë është banesa e pamjes së jashtme, është edhe banesa se si të tjerët na shohin, jo si e konceptojmë ne veten. Se na shohin të tjerë, po si na shohin vërtet të tjerë, dhe këtu mund të shokohen njerëz të caktuar nga sjellja juaj, sidomos ju të 10 ditë të tretë, sikur se ju thash, kujdes mos të keni shpërthime të pa menduara mirë, sepse edhe kjo gjë mund të ndodhi, por që e mira e të mirave është që ju do keni surpriza të bukura, shumë të bukura, ju thash aty nga data 31, ju të 10 ditë të tretë, sidomos 31 tetor, por dhe ju të 10 ditë të dytë nuk do të dilni më pak të fituar, edhe ju goxha të fituar dilni, ju më tepër aty nga data 22 tetor. Moment kur afërdia do të takoj Jupiterin dhe ju mund të përfitoni shumë përsa i përket një ëndre, një aspirate që keni dorë ta shikoni të realizuar dhe që ju vinë në ndihmë persona që as e mendoni të fare se mund të ekzistonin, madje që kanë të njëjtat qasje dhe pikpamje me ju dhe që vërtet ju ndihmojnë të arrini atje ku doni.
Përsa i përket tani Luanit, banesa, në më falni, përsa i përket Peshores, jeni në banesën tuaj të 12, ju më tepër introvert gjatë kësaj faze, rishurtoni edhe një herë ato çka janë benefitet tuaja, ku mund të shfrytëzoni një objekt që e keni ose nëse ju është trashëguar diçka, ku mund ta sa thua ta investoni apo çfarë investimi mund të bëni me të. Ju që keni burimet tuaja të padeklaruara të ardhurave, edhe ju do keni fitimet tuaja, por vetëm nëse jeni sjellë siç duhet dhe nuk rrezikoni me të ekspozuarit shumë, po që në vjetë të përgjithme vjetë re një farë tërheqjeje brenda vetes tuaj, ku rishqyrtoni ose rivlerësoni ato çka jeni dhe ato çka kërkoni të keni prej këtej në vazhdim dhe me veten tuaj, dhe me marrëdhëniet tuaja, dhe me bllokesa që i keni psikologjike tuajat dhe që e kanë burimin që shumë larg dhe shumë pas në kohë. Dhe në qoftë se ka diçka që ju ka, nëse ka persona që ju kanë lënduar, ju kanë vrarë shpirtërisht e me radhë, është momenti që t'i falni në mënyrë që t'ecni përpara. Kështu pra dhe ju. Po që burimet e të ardhurave tuaja shtohen nga objektet ose punë që i keni të pa deklaruara, pra që janë në të zezë, si ta thuash kështu. Përse i përket akrepit banesa 11, gjeni se çfarë dashuria jetës tuaj vjen nga miqësia dhe nga sa thuash ambienti që ju rrethon, plus që do të bëni, do të jeni shumë tërheqës, të tjerët do të sa thuash mahniten nga ju, nga mënyra se do të lëvizni, se do shprehni, se do flisni, ju favorizon shumë jeta sociale dhe rrjetet sociale gjithashtu, pra rritet popullariteti juaj dhe bashkë me atë rriten edhe mundësitë tuaja për të fituar apo përfituar nga ndihma e personave shumë të rëndësishëm që vijnë tani në jetën tuaj. Dhe nëse keni pas një ëndër të madhe në cirtar, gjeni se çfarë bëhet realitet. Edhe kur bëhet realitet më tepër ose kur e ka mundësinë të bëhet më tepër realitet, bëhet realitet sidomos aty në nëntor, aty në datën 6 nëntor, dhe kush do e shijojë më tepër këtë gjë, ata që janë në dieticin e tretë të lindur të shenjës tuaj. Po që po përfitoni shumë nga rrethi juaj social, nga persona shumë të rëndësishëm dhe shumë potent që vijnë tani në jetën tuaj. Përsa i përket shigjetarit, juve suksesi ju prin në botën e karrierës. Domethënë karrierën tuaj jeni, do të jeni shumë të suksesshëm, me prorët tuaj keni për t'ia dalë shumë mirë, rritet statusi juaj, pra mund nuk përjashtohet mundësia që të merrni një ngritje në detyrë ose thjesht rritet të ardhurat përmes punës tuaj, të gjeni aleat në ambientin e punës, por ju keni pas probleme në martesën tuaj, duket se rikuperoni dhe rigjeni domethënë atë tempin tuaj, por edhe nëse keni pas probleme me prindin tuaj mashkull, edhe këto gjëra duket se sheshohen. Nëse keni pas probleme me autoritetet tani të shtetit, edhe këtu duket se gjendet një farë kompromisi, madje mos të themi që mund të përfitoni shumë. Sidomos ju që jeni polica ose që jeni, domethënë, jeni brenda autoritetit të shtetit në via të përgjithshme, por që karriera është baza dhe nga karriera keni për të pas fitimet kryesore dhe përfitimet kryesore. Ju të shenjës së shigjetarit. Pra rriteni, rritet fama, rritet statusi, rritet emri, rritet prestigji, okay, që ta kuptoni domethënë se çfarë ju pret. Dhe në martesën tuaj duket se gjërat korrigjohen aty ku mund të ketë pasur gjëra që ishin çik të vështira, okay? Do keni kujdes vetëm ju në datë ju të dieticit të tretë në datën 4, pse? Sepse përballja e afërditës me Neptunin nuk e di se çfarë gabim është sjell ose nuk e di se çfarë ku u erë syt, u areson syt edhe nuk i shikon gjërat siç duhet dhe mund të bëheni prej mashtrimeve. Kujdes pra në datën 4/11 ju të dieticit të tretë. Përsa i përket blicjapit tani, ju udhëtoni mor njerëz, dini udhëtoni. Dilni udhëtoni, dilni shijoni jetën, dilni sa thua, e para njeriu ndihmon afërdita të shikoni botën me tjetër lloj syri. E para favorizon shumë udhëtimet e largëta. E treta favorizon shumë studimet. E katërta, si ta thuash, favorizon shumë kontrata ligjore, gjyqësore, administrative ose çështje të tilla që zgjidhen dhe zgjidhen shumë mirë. Çdo person që do vinë në jetën tuaj duket se o jeton jashtë ose është më i madh se ju në moshë, pra kanë diferencë moshe, ose i përket një kombësie ose një vjet të përgjithshme bot kuptimi tjetër. Okej, okay? Një botë tjetër. Por që sido që të jetë, po dashuria ju vjen nga larg, por për çështje të tilla siç ju fola më përpara, duket se gjeni zgjidhje shumë mirë. Çfarë është ajo që ju jep mundësinë të përfitoni, pa nëse nga një çështje ligjore gjyqësore që zgjidhet shumë mirë dhe ju merrni një dëshpërblim, mund të jetë nuk e di se çfarë, ose pastaj si ta thuash, shumë prej jush mund të shkoni jashtë dhe të punoni për një periudhë të caktuar, pra mund të lidhni qoftë një mujore, a mund të lidhni puna ose mund të lidhni një kontrat pune me të huaj, persona të huaj ose që ka lidhje me transportin, me udhëtimet, me jashtëtetit, okay? Dhe ju shton shumë të ardhurat ose ka premisa shumë të mira për të shtuar të ardhurat. Favorizoni më tepër ju të dieticit të dytë, por dhe të tretë,
Sdo mos ju të djedi që të tre, që shikoni vërtet ndryshimet të më dhanë jetën tuaj, ju të shenjës së ujori, dikojnë në banesën tuaj të tetë, juve ju vinë, ju shtojnë të ardhurat nga pensione, nga kredi që mund të meni, ose nëse keni borgjë, do një të shlujeni, ju ndihmona për dita të shlujeni, arini të gjeni, do me thënë, ekuilibra tuaj në mardhënje me të tjere, do me thënë, e kuptoni dhe vetë se çfarë doni më në fund, e kuptoni që keni nevoj për mardhënje stabë një jetën tuaj dhe jo gjyra kalimtare, po që po, financat shtojnë nga burime jo të gjepi tuaj, do me thënë, jo paga roga juaj, po që nga ndoshta edhe nga bashkëshorti juaj, ndoshta edhe nga burime familjare të trashëguara, pensione, sikurse thash, investime që të tjerët i bëjnë tek ju e me radhë, por që po, shtohen në mënyrë të tillë. Pra rëndësi ka që shtohen, okay? Dhe do të shikoni, do të thonë se si do të përballeni me frikën pas sigurinë që nuk keni pas mundësi më përpara ta bëni ose keni pas frikë të përballeshit me ato anët tuaja të errta, do të keni më të lehtë tani të gjeni zgjidhje dhe të kuptoni se pse silleni në mënyrë se si silleni në momentet caktuara. Për sa i përket tani peshëve, juve ju ndikon banesën e 7, çfarë do lloj kontrate pune, çfarë do lloj marrëveshje që mund të bëni tani, çfarë do lloj personi që vjen në jetën tuaj dhe sidomos në datën 31 të këti muaj, ju të djedishit të tret, kini sytë hapur, sepse vërtet që ju godet si rufe dashuria dhe është e papritur, po që të zgjasi. Ndaj edhe kini, dhe me thënë besim, se çdo gjë ka për të shkuar mirë. Dhe ju që keni pas probleme ligjore, gjyqësore, ose ju që keni pas një problem me zgjidhjen e një martese, të një divorci, dhe me thënë, duket se do të gjeni zgjidhje të kënaqshme, dhe më në fund, duket se avash, po arini edhe ju ta normalizoni, si ta thuash atë, jetën tuaj. Kujdes do të bëni vetëm, ju do të djedishit të tret, në datën 4/11, aty Neptuni nuk e di se çfarë budalloku prap ju shkrip në një shkrep në kokë, kujdes nga mashtrimet, kujdes të mos jeni ju persona që mashtrojnë të tjerët, edhe me radhë, por në vjet të përgjithshme po flasim për një moment të bukur, ndaj dhe mundoni të përfitoni, sepse po flasim vërtet për përfitime dhe shënojni datat që ju thash sepse janë vërtet shumë të rëndësishme. Nëse jeni të interesuar pastaj për më shumë informacion, atëherë keni ku më gjeni dhe më kontaktoni për parashikime të detajuara personale.